Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Hidhni pak uthull në lavatriçe dhe kur të mbaroj larja rrobave nuk do t'i besoni syve. Të gjitha pajisjet në shtëpinë ton kanë nevojë rregullisht për mirëmbajtje dhe pastrim në mënyrë që ato të kryejnë funksionin maksimalisht. Lavatriçja është një ndër pajisjet kryesore në shtëpi e cila ka një nevojë për vëmendje të madhe për sa i përket pastrimit. Për të mbajtur lavatriçën në kushte optimale dhe për të parandaluar grumbullimin e papastërtive në mënyrë që të mos transmetojë erë të keqe në veshjet tona, ne ju rekomandojmë të ndiqni këto truke rregullisht. Pastrimi i përgjithshëm i lavatriçes. Një përzierje e përgatitur me ujë të nxehtë dhe uthull molle është një nga mënyrat më të mira për të mbajtur lavatriçen tuaj në gjendje të mirë dhe të pastër. Pasi ajo eliminon baktere dhe njolla të cilat janë të vështira për të hequr. Kjo metodë sugjerohet që të përdoret të paktën një herë në muaj. Pastrimi i filtrit. Zakonisht, filtri i lavatriçes është i vendosur në derën e saj dhe në fakt është pjesa më e vështirë për t'u larë pasi ajo kërkon shumë delikatesë dhe saktësi. Për të bërë këtë, hiqeni makinën larëse nga prisa dhe gjithashtu siguroni që të mos ketë ujë brenda dhe hiqni kapakun e filtrit. Kthejini dorezën tuaj nga e djathta në të majtë derisa të dalë plotësisht. Hiqini kështu mbetjet e pëlhurës, letrës, papastërtive dhe çdo objekti tjetër i cili mundet që të jetë i ngecur. Pra, ajo çfarë ju duhet të bëni është që pas kësaj ju të merrni një kaçavitë dhe ta ktheni tubin të vendosur brenda filtrit për të hequr mbetjet të cilat gjenden në këtë zonë. Mbajini fort që të dyja anët përpara se të përdorni përsëri makinën e larëse për të parandaluar që uji të tepërtojë në këtë zonë. Pastrimi i gominës. Gomina e lavatriçes e cila gjendet rreth e qark derës është pjesa e cila mundet që ne të themi me bindje se mbledh më shumë papastërti dhe gjithashtu mban aroma tepër të këqija. Nga ana tjetër duhet të keni parasysh se kjo ruan lagështinë dhe për pastrimin e saj ju mundet që të përdorni 3 filtra ujë, çerek filxhani lëng limoni, 1 filxhan peroksid hidrogjeni. Pastrimi i sirtarit dhe gjithashtu i detergjentëve. Është normale që në sirtarin e detergjentit dhe të zbutësit të rrobave të grumbullohen shumë mbetje, veçanërisht kur ne përdorim detergjent pluhur, dhe pastrimi i këtij komponenti të makinës larëse është i lehtë por njëkohësisht edhe tepër thelbësor pasi mbetjet mundet që të fermentohen dhe të lëshojnë erëra të këqija. Si të pastroni lavatriçën në mënyrën e duhur. Të dish se si të pastrosh lavatriçën mund të duket e panevojshme, por edhe nëse përdorni detergjentin më të mirë ose produkte tërësisht natyrale, ato kanë nevojë për pastrim të thellë her pas here. Nëse nuk e pastroni asnjëherë lavatriçën tuaj, kjo mundet që të shkurtojë jetëgjatësinë e saj. Padyshim që nuk është një artikull i lirë për t'u zëvendësuar. Në fakt, pastrimi i her pas hershëm mundet gjithashtu që t'ju ndihmojë duke zgjatur jetëgjatësinë e lavatriçes dhe njëkohësisht të pastrojë më së miri rrobat tuaja. Për fat të mirë ekzistojnë disa përbërës të zakonshëm shtëpiak të cilët juve munden që t'ju vinë në ndihmë. Ne këtu do të ndaj me ju disa metoda tepër të thjeshta që do t'ju ndihmojnë të pastroni mëlçin tuaj hap pas hapi. Si të pastroni një filtr lavatriçeje? Atëherë, gjithçka që juve do t'ju duhet është 1 kilogram sodë buke, 3 kilogram uthull molle dhe gjithashtu një copë pambuk.
Hidhni 1 kilogram sot buke direkt në kazanin e makinës tuaj larse dhe më pas hidhni edhe 3 kilogram uthull të bardhë. Më pas vendoseni lavatricën tuaj në ciklin më të gjatë të mundshëm dhe pasi të përfundoj cikli fshiheni pjesët e brendshme të kazanit dhe guarnicionet me një leckë të butë pambuku. Lëreni derën e lavatrices hapur tërësisht në mënyrë që ajo të thahet. Pastroni me uthull edhe vendin ku hidhet detergjenti i rrobave. Lavatricet kanë filtra dhe ato munden gjithashtu që të bllokohen nga qimet apo papastërti të tjera. Këto hapa të thjeshtë do t'ju ndihmojnë ju në procesin e pastrimit të filtrit. Çfarë do t'ju duhet? Tas, peshqir, udhëzime. Hapni kapakun ku ndodhet filtri, që zakonisht është i vendosur në pjesën e përparme në fund të lavatrices. Brenda ju do të shihni një filtr dhe një tub kullimi. Shtoni peshqirin dhe vendosni aty sipër tasin. Hiqeni kapakun e tubit të kullimit dhe lëreni ujin të rrjedhë në një enë. Vazhdoni ta kulloni derisa të mos rrjedhë më ujë dhe më pas mbylleni tubin dhe zbrazni tasin. Zhvillosni filtrin duke rrotulluar në të kundërta akrepave të orës dhe tërhiqeni për ta hequr. Përdorni gishtat për të tërhequr çdo mbeturinë dhe më pas shpëlani filtrin nën ujë të rrjedhshëm. Futeni filtrin përsëri në vendin e vet dhe në fund mbylleni kapakun. Si të pastroni pjesën e jashtme të një lavatriceje? Pjesa e brendshme e lavatrices nuk është e vetmja gjë që ju duhet të pastroni. Njollat e papastërtisë grumbullohen edhe në pjesën e jashtme të saj. Për këtë mjafton një detergjent i butë dhe gjithashtu një leckë lagur. Kur ju të keni mbaruar pastrimin, përdorni një leckë të pastër dhe të thatë për ta tharë. Sa shpesh duhet që ta pastroni lavatricen? Kjo varet kryesisht nga makineria juaj dhe nga detergjenti që ju përdorni. Nëse ju përdorni produkte me bazë bimore, ato shpëlahen me kollaj dhe do të kenë më pak mbetje, kështu që një herë në vit do të ishte e mjaftueshme. Por në qoftë se ju përdorni detergjent me bazë naftës, butës rrobash dhe produkte të tjera të ngjashme, duhet ta pastroni çdo 3 deri në 6 muaj. Dhe nëse papritmas lavatricia juaj mban erë ose shikoni se ajo ka myk, atëherë ju duhet që të veproni shpejt pasi kjo mundet që edhe t'ju sëmur. Eliminoni mykun nga lavatricia një herë për gjithmonë me këtë recetë të thjeshtë. Ju duhen 12 gota ujë, 1/4 filxhan lëng limoni, 1 gotë peroksid hidrogjeni. Ja, përgatitja. Së pari përzieni mirë të gjithë përbërësit dhe pastaj derdheni ato në një enë me sprucë. Sasinë hidheni direkt në myk dhe hiqeni me ndihmën e një leckë. Gjithashtu pastroni vendet në lavatrice ku hedhim detergjentin dhe zbutësin, pasi mbetjet e sapunit që lëshohen një herë të keqe kanë tendencën të grumbullohen. Është e rëndësishme që ju të përdorni doreza sepse myku mundet që të shkaktojë probleme të lëkurës. Kur të mos ketë më gjurmë të mykut, atëherë ju duhet që të përdorni një leckë të thatë për të hequr qafe çdo mbetje. Kjo metodë gjithashtu mund të aplikohet edhe në hapësira të tjera në lavatricen tuaj. Mirë po duhet të dini se nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të përdorni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.